Pasi që nuk ishin mundësi i tregum që ne s'mund, jo vetëm ne, si ishim armiq të popullit, na qyshin ne fëmijët e një të pushkatuarit, si që ishte pushkatimi i babës, ishin edhe fëmijë të tjerë nga fshatrat, dhe bashkë me ta u futëm edhe ne në atë kombinim dhe na dërgun në Gjakov, në shkollën normale. Ishte kënaqësi e madhe, kur erdha herën e parë ishte çudit, njoft një pjesë të botës teme shqiptare në një territor krejt në dam, dhe aty u shkollum si unë dhe vllau, edhe motra në Mitrovicë pastaj, dhe me 1954 shkolla normale Gjakovës transferohet në Prishtinë në qendër. Dhe diplomum në 1954, diplomova në shkollën normale e para gjenerat, e dyta kryesisht, e dyta gjenerat që po kryn shkollën normale të plot me 4 vjet, sepse atëherë u zotnonte kryesisht u përgatitin kuadra shpejt e shpejt me kurse të ndryshme. Me kurse të ndryshme u përgatitin, kjo ishte e para shkollë e rregull 4 vjeçare që përgatitin për profesionin e mësuesit. Dhe unë e pata edhe një intervistë disa gazetar të Kosovës, më intervistuan dhe deklarova, unë do të bëhem mësuese e popullit dhe u ktheva në Trevën e Ulqinit. Mirë po atë jem priti prap anëmësi. Të gjithë mashkujt fitun tjertë, si ishin të familjes, time fitun Ulqinin, kurse mu më transferun në vendin më të lartë, ku mundet me qenë, ajo që një lloj dënimit, po për mu ka qenë prioritet i madh, sepse isha në një vend shumë pitoresk, isha një vend imi, buz liqenit Shkodrës, qendra ishte Ostros, dhe të gjithë qytetarët njëfshin e kujt jam, për çfarë familje po vjen, po ishte një çudi e madhe që femna e parë mësuese mrita on, e Bija Hodobegut ka ardhë mësuese në Ostros. Ishte kënaqësi e madhe, aty filloi puna jeme për arsimimin e femnës shqiptare, me që nuk lejoishin kurset analfabetike, por kurset shëndetësore, dhe unë zhbën kurset shëndetësore kërësi i Lionin, unë duke imësu për çështjen e shëndetit, me ato broshurat që ato na i servojshin, une krahas hapa kurset e analfabetit dhe pata shumë sukses, sepse ato u manin në, kishin shumë besim në mu, u manin në shtëpia private. Ato, edhe kurset shëndetësore, po kryesisht në shtëpia private, dhe unë aty kam pas 8 qendra, 8 fshatrat kryesore, ku gravitojshin edhe këto lagjet pak më të larkta, gravitojshin në këto fshatra, dhe ishte një kënaqësi e madhe, sepse ishte kënaqësi e madhe se ishte etnikisht e pastër, s'kisha nevoj që përdori për shumë dhe gjuhën së brokratishe, me që e kishim program, naturisht, në sistemin arsimor të asaj ish Jugoslavije të krijuar në të kohë mas luftës dytë botnore. Kështu që puna jeme për arsimimin e femnës ishte prej 1954. Mund të them që 60 vjetor mund më datojnë ajo, deri sa një dorë mirë shumë, jo që më grabiti, po që është dakord shumë, takova Farion në shkollën normale, bashkë ishim matur, ishte i shok i mirë i vllaut, dhe aty u kriju një farë simpatie, unë e dojshë si shok, s'ma mërë të mene që mund të marë bashkëshort tjetë. Me gjithate, me knajsit madhe, unë u largove, sepse pata shumë shqetsime nga sigurimi shtetënor i malitësi, sepse kur mora letër njoftimin e parë, dhe aty u majta afër 5-6 orë në sigurim, dhe u donte, u deklarojshë qka je, ata e bëjshën, të shem shqiptare, jo, tha. Ka kalu e koha që ti t'je shqiptare, tash nuk është koha e Shqipërisë, dhe më thane e koha
që e une përjetova si demokratia dhe pse nuk disha si isha fëmi, tha nuk kam a shqiptare, tha ti e malazeze. Thash, unë nuk jam kur, s'kam qenë, as do t'jem kur, thash malazeze. Tha edhe mbijem në qëfare, e dinin mirë qëfare kam, thash e kam Alibegu. Alibegaj, Alibegu, jo, tha. Kjo mbijem një jetë do t'jetë Alibegovic. Thash, kur për këtë do një nuk do t'avaj atë vic, mrapa. Thash, më falni, për ndryshe nuk e marrë letër njoftimin. Dhe ata me telefone, me çka ka qenë, vesh 5-6 orë në kam nejë, sa u brengosën shumë familje jeme, pse me ta aqë gjatë aty, e me që e dishin se dhe kur u lajmërova si mësu, se tha, për çfarë shpije i e tha ti, nuk e meriton asë atje me shku, tha, në kraj. Nuk e meriton mu punësu fare. Dhe nuk pranova mirë për çuditërisht. Nuk e di pse, e kam mundu të tregoj edhe atë letër njoftimin, nëse ka mu demonstru, e kam letër njoftimin, dhe me gjitha ta e shkruan, Nagjia Libegaj, Narodnos shkruan, dhe me thanë nacioni, Shqiptarka, edhe atë e shkruan, dhe kam datën se kur më dhanë, legitimacionin mirë, po unë pata shumë shqetësime mase. Shumë përplasje, shumë njekje, kështu që dora e Fariut ishte ajo që ishte koha që unë të largohem për Ulqinit pa tjetër. Për ndryshe, edhe ashtu që pëson të shumë familja, po unë pësova personalisht shumë. Dhe zgjatja dorës Fariut ishte zgjatja shpëtimtare e qenjes teme si. E thash që ma këtu nuk e kam, me gjithate, unë thash du të vazhdoj misionin të mbërë, sepse edhe Kosova ka shumë nevoj, thash për mësuse, dhe unë do t'i bashkohem burit tem si mësuse, edhe i si mësuse. Dhe për ta ilustru këte, gjatë asaj kohë kur ne ishte një kohë e përshtatshme pare luftës dytë botnore, Agja ishte një antari këshilit lartë të Shqipërisë, dhaj solin të gjitha të tokat shqiptare, nxiti që ministri i arsimit i Shqipërisë të dërgoj në gjitha tokat shqiptare etnike, afer 460 mësus prej Shqipëris, ku ata, kjo ishte para luftës dhe gjatë luftës, ata ishin të koncentrum në Ulqin, bile në Sanxhakun e Novi Pazarit, kena pas shkollën në Naim Vrashin atë kohë, dhe në Kosovë. Për këtë gjest të ministrit të arsimit, Agja i dhurën një tokë për të ndërtu një vilë ministri i arsimit. Ishim shumë falenderus që ministri i arsimit Ernest Koliqi bani për të gjitha tokat etnike që ishin jashtë shtetit shqiptar. Kjo ishte një prioritet i madhë për Kosovën, për për të gjithë tokat shqiptare, si që ishte në Malzi, në Tuz, në Malzi komplet, Ulqini, Tuzi, po edhe tokat tjera që mendonim që gjaja si takon teritorit të Shqipëris, në Sanxhak të Novi Pazarit u hap shkolla Shqipe, sepse të gjitha ato toka ishin tonat. Kështu që filloj një arsimim i mirë fillt, mirë po, me ardhjen e luftës, nërime sistemit, me gjithate u shkatrun dhe u largun disa dhe metën, si kena profesor Mehmet Gjivorin, e kemi 60 vjetë, 70 vjetë punojnë në qeshtjen arsimit, metë prea sa i kohë, pri para luftës metë.
ai krijoje edhe familjen këtu, e ka krit familjen, i ka vajzat, i ka djemt, ne mesat një jeta ish, njena pe aty në gazetareve që është mesa me Gjevorit. Kështu që mund mendoje me ardhjen në Kosovë, me shtrimi e sajdore që ju thashtë Fariot, kisha mjaft hapsir dhe edhe mundësi, po edhe hapsir, edhe nevoj të punon në atë drejtim në shkollimin e vajzave. Dhe me thanë, fokusu jem ishte shkollimi i vajzave. Këtu gjete një atmosferë shumë të këndshme, se isha mes të mive, me gjithate, çdo ndryshim që ban, ose çdo pjestar që mendon ndryshe, ka kulturë ndryshe, për çdo gjaun ishte qëndrimi vëmendjes time ishte njeriu. Edhe mund të bashkëpunonim edhe me ata që ishin të komësisë teme. Ne erdhëm prapë në një rreth ku sërbet ishin të privilegjuar. Mirë po këtu ishte dashë të luftoj një, sepse me komësia tjetër që ekzistonte, që nuk ishte në shumicë, këtu nuk ishte në shumicë, në pakicë, ajo ishte pjesa e privilegjume, dhe me thanë, ne ishim të diskriminuar me një kohë, ashtu si që e lash Ulqinin, po gjeta edhe Kosovën, në atë kohë, sepse ishte një sistem totalitar komunist, po fokusu ishte lufta kundër një popullate shumicë, se janë bërë projekte të tëra për zhdukjen e shqiptarëve nga Kosova, për mos t'i numërën kush kanë qenë autort, ishte një luftë e madhe për ekzistencë si identitet shqiptar, po ishte luftë edhe për arsimim, sepse dhimbja më e madhe e pjesës tjetër që nuk i takonim ne, ati nacionit, ishte të mes shqiptaris sa ma i pashkolluar. Edhe kjo ishte një luftë, se unë kur u martova 60-shin, 59-60, ishte martesa jeme, nuk e gjeta bashkë në situatë të lakmushme. Se këtu mos të flasim historikisht se që kanë gjau njëherë me mbledhjen e armëve, me braktisjen e shqiptarve, duke braktisë se nuk është ky vend i shqiptarve, se këta janë muslimane, do të ikin në Orient, do të ikin në lindje. Unë kam momentalisht kam prezent kunatin të me kunatin, që para 4-50 vjetëve ata janë shpërgull me dhunë, janë shpërgull për trevat tona. E sot ata tash frymojnë dikun larkë, po janë jetojnë bashkë me ne. Momentalisht i kam prezent në këtë kohë që unë po intervistoj. Dhe me thanë që puna jeme akoma vazhdoj që shkollime, sidomos pika ma neurologjike është shkollimi i vajzës, sepse ne përjetum një mentalitet patriarkal, pastaj dhuna ishte, dhuna permanente, sidomos në përfshatra, sepse këtë luft që kemi shumë të freskët 99-shin, të u përjetu, për shqiptarin u përjetu me ardhjën e komunizmit në si sistem. Edhe fokusit, programit tyne ishte zbrazja e Kosovës për i shqiptarve. Kështu që kisha teren të volitshëm për një punë që si mision e kisha dhanë vetë vetë qysh në ditë të para të shkollimit tim. Unë e shpjegova pak fëminin, mirë po duke u rritur, ka në familjet patriarkale, ka diçka që stagnon zhvillimin e femrës saj përket si pjestare, sociale e një shoqërie. Unë e maj mend që nana jeme ka qenë e para që ka dalë në kostim, edhe në plash, mundeni me marrë me mend. Dhe ajo ishtë trashigu të këne, edhe kanë thanë njerëzit, ka dalë gruja Hadobegut, ka dalë në plash, sepse na vizitonin ne një klasë
înalt e Shqipërisë, Tirana, Shkodra, sidomos, vinin tek ne, ato gra bashkë me nanën delnin në kostime, kostime të lamjes. Dhe kur ne vazhdum, edhe pse ishim të okupum, kur ne vazhdum këta vas, që dalim si vajza, nëse nana ishte tash atë pjesën e pleqëris, mund të them, relativisht e mplakur, vajzat vazhdun të dalin në plash. Dhe një dit, më rëfen, Drita Gunga, një mikeshe jeme aftër, veprimtare shkëlqyër, me që me keqardhje thëm që ka ashtë e smut. Aja më rëfen, thot, kur isha në Ulqin, isha mësafire e një familjes. Edhe i thot, shoqa vet, në familje e pranon, edhe i thot, Drita, na mund talim plash, mund të shkojmë plash, gjyshja saj mikeshës vete, i thot, ku doni me dalme, i thot, jo. Për në plash, me shku më rëzit, më ulan det, rrimë i vajzë, rrini vena të ku jeni, pa shfar dalën i tjo. Pa që, thot, Nagji Hodobego, të thot, e Dilaveri, e Hinda, sa të podalin, a dikush janë ata, bre? Ata janë vajzat e Hodobegot, ju doni mu krasu me ata, doni me dalë në plash, jo? Aty një ka dalë nana në plash, i ka hjetë me dalë edhe këta. Unë atë episod që më tregoj Drita, që me keqardhje thëmë, që dyshoj shëndetin e saj, Drita Gunga, kur më tregoj, merë me mend që nuk isha edhe koshient, nuk isha edhe koshient që mendimit të tjerëve ishte që për familjen tonë ishte pranushme se kemi një nivel si duket evropian. Dhe e pranushme për të gjithë ka qenë ajo. Mirë po kjo ishte edhe një rrugë që hapshim rrugën që e tjera vajzat në bashkohen në plash. Nuk ishte vetëm çështja plashës, po ishte hapja rrugës që femnat duhet të shkojnë barabar me mashkullin, që tash më kujtohet kur Igoja tha atë mramje kur ishte promovimi i Fondacionit për shkollimin e vajzave çifti Buçinca, tha se çifti Buçinca ishte shembull i një barazisë ngjirore, se tash e kemi bërë këtë çështje në barazisë ngjirore, flasim tan kohën, apo në nxanë realitet ajo, do shofim ma tutje. Po është ba dhe si mod të flasim për barazin gjinore, aja në morë si shembul ku dy bashort janë të barabartë, në shpi, në shoqëri dhe kudo. E për du me thanë që edhe në atë pjesë të Ulqinit, kemi të rëshigu një familje patriarkale, po ashtu e gjeta edhe në Vushtre, një familje të tjilë patriarkale, ku ish më dukte si kur jam në mesjet, mirë po kishte mrena për mrena, kishte një qytetrim të, jo të mshëft, po si anonim një qytetrim, një sjellje qytetare kishte në atë qytet. Kështu që më impononte, mirë po une, prap qaja rrugën ka lirimi i femnes. Dhe edhe aty bana një gjest që nuk përkonte me mentalitetin patriarkal që e kishim në aty, po natyrisht me mbështetjen e Farisë, kisha nostalgji për detin, dhe ai thot ne kemi sitnicën, dhe un kur shkova më dukte sitnica diçka e vogël fare, megjithatë do të notoj. Dhe shkum bashk dhe shofim asë një femën s'ka. Isha une vetë edhe të gru, se kur t'ishe vajtë, hajde, gru isha. Gru e një bashkëshortit që ishtë qytetar i lindur i Vushtres, dhe u futa noj, kur po shof për një shenje mashkujt, no shta ma të ri ose ma të vjetër se unë, u hidhin bajshin salto në ujin e sitnicës, e mata se
ishte mjaft thell, se duhet të mathe se nuk është uji deti si uji i ambël. Edhe u futa tanë për shiqojnë, janë largu edhe për shiqojnë, sikur me shiqu diçka të çuditshme që ka ardhur për i snalti dika. U futa në shenjë edhe u fut, edhe çfarë poze ka marr, të i thojnë, ne i thojmë dallndyshe. Dallndyshe ajo krah. Ashtu, për mrekulli një, se i kisha mësu në det, aty ku jam rrit. Dhe të gjithë tanë kohën a shfol, gruja fari buqinëses, po lahet në sitnicë dhe hidhet në kry prej shenjës. Edhe e ka qenë një shpërthim, dhe me thanë, qka do që e banë mashkull mund të baje dhe femna. I kam dhanë një sinjal, ka qenë një sinjal për të gjitha. Dhe kam pas për krahin shumë të nxënësve të mia. Kam dhënë mësim aty ne, prej shkollës fillore dhe matutje. Kam pas për krahin, i ka pëlqyer çdo gjë, kanë qenë ngurta, po i ka pëlqyer çdo gjest që është bë në avancimin e pozitës së saj, edhe në familje, edhe në shoqëri, ka qenë e pranueshme. Mirë po, për disa konservator, ajo ka qenë e papranueshme. Mirë po, duhet të theksoj një burr, hoxh, një kulloft, si kanë thënë. Djali bile ka qenë djali ti, ka qenë drejtor i Grandit para se privatizohet, menaxher. Ai me simpati mnalte edhe fliste me mu. Shumë thot më pëlqen, ai ka qenë për arsimim, shumë ka dhanë për arsimim. Shumë me pëlqen gjestet që i bën ti, je shumë e pranueshme për mu, kur të thot një njëri si hoxh, se u manë të dhe shtja autoritet, dhe me thanë, fitove përveç burit, fitove dhe një pështetje madhe, ke një gjenerat që ishte, nuk ishte afer me e kërkun. Dhe me thanë që e pranueshme për njerës që e din qka është përparimi, që e çmojnë arsimimin, çmojnë përparimin, unë isha e pranueshme edhe për atë gjenerat. Nuk mund të se ishte një individ. Me gjithë ata e ndikonte në një familje, ndikonte një mentalitet, sepse hoqë Mikulovci i kanë thanë, apo? Dhe kështu që më jepë të kuraja të vazhdoj këtë. Pa më vazhësush thashtë e themeve. Se për cilën këto gjanë për cilën me shumë thashtë e theme, pas të edhe me implikimet të ndryshme, me gjithë ata unë i thoi që koha do të spjegoj sa kam drejt apo nuk kam drejt. Edhe e bindë shë vetin çdo ditë që këtë rrugë që kam, kjo është rruga më e drejtë për çlirimin e femrës prej mbrapa metonis, prej mentalitetit patriarkal. Martesa jeme ishte 59-60. Në 60 linda me 5 gusht linda Gencin. Ishte një Gencim me bërë nën. Kjo ishte një ngjarje e papërshkrueshme për mu. Krijova familjen, në fjalë tjera. Kam një fëmijë, unë jam nën. Dhe edhe pse vujta gjatë shtatë zanisë, ishte kënaqësi e madhe kur ti një moment bash nën. Ma tutje, menoja që me një pauzë të vogël për 3 vjetëve, 63-shë, me një shkurt linda Gjeraldina. Gjeraldina është linë në një kohë aqë të ashpër dhe aqë 63-shë ka qenë klima me një shkurt. Në atë kohë nuk kemi pas në mjetë jo taksi e këto. Pajtonet kanë qenë ata që na kanë ta kanë qurë deri në destinacion, në maternitet. Dersa Genci u linë se kisha vështërsi, maternitetin nuk ishte aq i pregatitur në vështre, u linë dhe në Prishtinë edhe i thotë, mirë kam ba që jam linë në Prishtinë. Edhe i thotë Gjeri, ti ke linë vështre. Edhe mirë po në 63-shin, ishte rregulluar materniteti, ishte një mami e shkupit shumë e mirë, kishte fariu besim në te, dhe atë doktoreshin që rrinte në kujdesin e saj,
e kishte fariu e kishte mike, sot s'ke nevoj me qumë Prishtin, kjo do t'linet këtu. Dhe kam linë shmet, po një vajzë e fuqishme, dhe ashtu ishore ka pak, e fuqishme, me një kilash normale, pe 4 kg, edhe ashtu edhe genci, dhe unë kisha dy fmi, mirë po, nuk ju largova kur misë. Ishte knajsi kur dy gzime i pata, një që u bënë nën genci më banjet, dhe dyta ishte që une doja dhe një vajzë, dhe e fitova, Gjeri. Ishte knajsi për mu si familje, se të dy gjinit është mirë mi pas, mirë po, për mi pas të dy gjinit në një rreth ku kishim një mentalitet patriarkal, nuk ishte aq lehtë, sepse edhe mentaliteti infiltrohet edhe në familje, edhe në qëndrimet e rrethit, dhe genci ty u rrit, kishte shoqninë e caktume ti, dhe banën vizit. Sikur ato shok të vetë, tek ne, po edhe kishkonte në shoqni të shokve të vetë. Dhe ai ka vri një dit, mes tjerash, kështu me një far fuqie, zdi rasisht i thot Gjeri, ma ne një gotoj. A ke dur, dhe? A ke kam? Mere, kur mas ma kërko gotin e ujtë për me? A i metet? Shoki për të ishte, mas me një gju motra, nga që me nonte, se të gjithë motrat e shokve të vetë, le që i shërbejnë gotët e ujtë, e ja shtrojnë edhe shtratin, e po edhe i qesin qajin, e të gjitha të shërbime, pas një problem, kjo një gotë ujnë që jalu me qëfar arrogance, thot kjo mu me silet me mu. Sepse aj me nënë të tërë si shok të vetë, do me qenë si mashkull, do të me qenë dominant. Në raport me motrën e vetë. Dhe une nuk mund t'ja spjegojsh barazin gjinore teori, po me zbut këtë gjatë, se unë kjo është procesi gjatë, thash, nan, thash, është pak horre ajo, adin që aroganca, këpëton, është pak horre. Mi për nan, lene se kjo ishë futë në pubertet. Tha, diçka nan, tha, unë e mora vesh kur ishë futë në pubertet, po kur do dalë kjo pikti? Dhe unë me të vërtet abiton, një bustjeshje për cjeli gjithë këtë, thash e shofim nan, ka dalë, edhe kjo regulohet. Me fjalë tjera, donë të djali me të regu që unë duhet mu trajtu pi motrës teme si që trajtohen shok të mi pri motrave tyre. Kjo ishte ajo që u dalonte në familje, u dalonte prej hapave të parë. Prej hapave të parë fillon ajo barazia gjinore që qëtash me të madhe flasim se për para se kemi përmen atë barazia gjinore, së kemi dit a ishë barazia gjinore, e kemi dit që pa drejtësit i bahen femnas, po që janë programet të të tila për përmirësimin të këtila, se s'mund përmirësohen pa kalu një kohë gjatë, pa undru shumë mentalitete, pa undru gjeneratat të ndryshme, pa uërsi mu ashtu si duhet, nuk mund të arrihet as gjasi me programe, edhe me debate të thata, nuk ndrohen. Se gjdo gjliqë edhe që arrihe, çdo ligj që aprovohet në Kosovë, në Kosovën tash e çlirume, çdo ligj do të me pas pa tjetër mbështetjen materiale për të realizu, për ndryshe me të atë ligj pa u zbatu, sepse çështja ishte, ishim në një takim të rjetit, ku suedezët si duket ban atë sondazh se ku kam rrit shoqëria kosovare në barazinë gjinore, ishte mos zbatimi ligjet. Ligjet janë sjell, bukur, çdo gjë është, zbatimi është problemi më i madh sot edhe për barazinë gjinore, për çdo gjë që
që rrethon jetën shoqërore, sociale, politike, ideologjike, ekonomike, është zbatimi, mos zbatimi i ligjeve. Kështu që u shkollun të dy, kë djali kishte ma, ishte ma i prirur ka astronomia, me që s'kishim mundësir atëherë sistemi do të u shkollun të jashtë. Me gjithate një vizit që bani vlau jemi ndjerë, tha, pas daja, tha, unë të këshiloj, unë nuk ja imponojsha, unë të këshiloj të bash një mjek i arsh. Dhe ajo me respektin që kishte për dajën e vetë, tha, do të shkoj. Dhe në mjekësi, ishte nxënës i shkëlqyshëm, provim pranues për nxënës shkëlqyshëm kret jetën shkollimit fillor dhe mesëm. Pas një katër, tha, unë do të shkoj të regjistrohem në fakultetin e mjekësisë në Prishtinë dhe ai shkoi pa provim pranues, sikurse çfarë që kanë provim pranues se ishte me të gjitha notat shkëlqyeshëm. Dhe vazhdoi në medicinë pa e dashur fort, megjithatë kishte një sens të hollum për diagnozë. Për e dinte çka, për shembull kur punonte me në praktikën me pacient, shumë ja qëllonte, dhe me thanë, kishte diçka një sens të veçanë, tin që mund të diktonte se çka me një spjegim të shumë të shkurt, me di se çka një person angohet, ose çfarë smunje mund të ketë. Mirë po, ran këto 86 e diplomoj, edhe u martu, ka dy fëmijë, si Rezja, Ermali dhe Lurni, dhe të dy studentët të mirë shumë, shkëlqyshëm të them, dhe nuk është da profesionit dhe, me gjitha te, sot u thesh një kompani prestigjose, them, e Bosna Ljekut të Bosnjës, si menadxhus më i mirë në region. Kjo ishte jo menimi, po qëndrimi i qendrës që e kanë Sarajevë, dhe për atë shkak ja dhanë me menaxhu edhe degën në Shqipëri, kështu që i menaxhon Kosovën dhe Shqipërinë. Dhe është një menaxhu si shkëlqyshëm. Nuk është da mjekësis, se këtu ka punë me Barna, kryesisht, mirë po shumë jep për specializimet ndryshme që kërkojnë mjekët i sponsorizon, për avancimin e profesionit që praktikisht nuk është të e praktiku, po është alat të i punu për atë qështje. Kolekte vetë, kolekte ri që janë, a është i gatshëm gjithmonë me i sponsoru në pjesmarit e ndyrshme në për kongrese, në për botë. Sepse në për kongrese njifen me gjana të reja, me gjithë që me zbulime të reja, me gjithë që interneti ka bashkëm në këtë pikpamje, dhe ai momentalisht është ty menaxhu si menaxher i shkëlqyeshëm. Geraldinën, unë menoja që ajo duhet letërsinë, mirë po kishte prirje për letërsi, sepse prej moshës saj të vogël, 5 vjeçe, në 68-shin ajo mëson një poezi për Skënderbeun, 7 strofash, 5 vjeqe e majtin mend të gjitha duke ushtru me mu, se ishte manifestimi i 500 vjetorit të dekjes së Skënderbeut, jetës së Skënderbeut, dhe rreth figurës së Skënderbeut. 5 vjeqe recitoj mrekulli dhe një kompozitor i dhoroj një tuf lulesh, dhe e përgëzoj për talentin e saj, se si ajo e tha poezin, e tha shumë bukur, mirë po ja ishte edhe një krijuese e vogël që unë tek e kam vrejt ma vonë kure ju fut në klasën e parë. Klasën e parë filloj të shkruj, ajo i shumë shtas t'i kanë qefë, poezin e parë ja dedikoj qenit. Një krijese, një shtaze
me të vërtet krijese e afërt me njëri unë shumë. Dhe kur në recitonte, Genti ka njëherë, ajde të shtote, shkruje edhe në një përmacën, të se qenin e kryve të shmet përmacën, mirë po ja filloj seriosisht të kryoj. Dhe i ka 3-4 botime, ka dhe në anglisht për këthime, e kanë botim, tash një përmledhje poezish, mirë po është pak dëmele që nuk donë fort, jo me punu, sa ja punon në drejtim, mirë po me i publiku, rrënë si kur si anonime është një poete, Ali Podrim ja i ndjerë, se takoheshim me Aliun, takoheshim në Ulqin, në takimet e verore të Ulqinit, ku shumë shkrimtar kosovar i prezentojshim punimet e veta, edhe thuj, e tha, Nargji tha, unë në përmledhje në poezive si antologji, e të vetëmën femën e kam fut, se e vetëmja femën, thot poete, është e nivellit lartë në Kosovë. Mendimin Ali Podrime se kam vlerësu shumë, se ish poeti numër 1 me keqardhje që është ndjerë, mirë po jeta ti me krijim të rritje akoma vazhdonë. Dhe ishte një kompliment i madh për mu dhe ja me njëherë të ja transmitova Gjerit, thash që më tjetë stimul, tjetë ajo stimul që kjo le të vazhdoj me krim të re, ashtë e gatshme librin, nuk donë me botu, po donë me ato përmasat që ajo i cakton, e botu së dojnë vetë vetën aty me, naturish kanë ato kriteret e veta, kështu që me gjithë atë e është një poete shumë serioze, po është korrekt është shumë në paraqitjen e saj si poete, është si nanonimitet nuk është, po krijon, akoma krijon, është një zëvendës drejtoreshe të kompanisë prestigjioze televizionit 21, që e themelun bashkë me Afrodita Saracinin si drejtoresh, kjo zëvend drejtoreshe, këto dyja të fillun krijimin e kësaj, e këti televizionit, dhe patën shumë sukses, e utheqin, kanë një staf të shkëllqyshëm, ekipor, punon në ekip, mirë po ishtë merit e Afroditës dhe Gjerit, Florinit, Eugenit, që kë televizion ka arrit aty ku ishtë sot. Gjeri është edhe një trejnuse e mirë e gazetarve, para disa ditëve, para disa trejnime, po i ka trejnu të trejnon qeshtjen e komunikimit, do të ketë edhe me gradë deputete, se si duhet një deputete të komunikojnë, se çdo gjë nuk njëru nuk mundet me trashigu për i diçkafit, po mësohet, çdo gjë që përpiqesh me ba, e mëson. Edhe arrin, kur ta mësosh, arrin të jesh ajo që kërkohet për i teje. Të dy janë të sukseshëm, i du shumë, edhe një gjë ja kam rrit, të dy vje kam rrit fëmit. Edhe Gencit ja kam rrit fëmit, edhe Gjerit ja kam rrit letrin. Ermali është një arkitekt me ka qilë zyren e vetë bashkë me një shok. Lurni ishë në vitin e 4 në AUK. Ledri se dini momentilisht është asistenti par i Saqosës në regjin e filmit tri dritare dhe një, duket nëse zgaboj, një varje. Është një temë shumë interesante, si të dhënuan atë gjatë, mos tyt është në komentet, ashtu, si të dhënuar atë tonë, që kanë metë anonime, nga që janë dhënu prej pushtetit të egrë sërbë,
po përjetojnë dhunimin e dytë prej rrethit ku jetojnë. Kështu që nuk thua, nuk kërkohet prej tyre çka do të flasin, po kërkohet si ka pranuar ky film paraqet si rrethi ka pranuar ata. Është një privilegje e Ledrit që punon me Isa Qosën. Me që krejt familje Ledrit është meret me artin. Ai është marrë pak me artin e bashkohor, rinor, hip-hop. Tekstet i banë gjithmonë vetë, i ka ba, nuk do me thanë që ka hek dorë për kësaj pune, po nuk do në matë të angazhohet në për koncerte, po do në krijoj ose të baj spote me tekstet që i ka të pregatituna, dhe besoj që në të ardhme në ardhme ku të krynjë edhe master, se kjo është në master tash, e ka fitu master sepse ka pas notën 9,6, ashtu i punu me një regjisor numër 1 të Kosovës, Isa Qosën. Lurnin e presim të bate edhe një, i ka medjet edhe menaxhmentin, të bate edhe kjo një ekspert, të tre janë të mirë, unë i rrita, i ndimova, më stëmë se kanë pas prind të vetë nanën edhe babën, po edhe qeri me agronin, mirë po i ndimova në rritjen, se sot janë edhe nanat, edhe vjehra janë të nevojshme për ndimes, sepse është nëru sistemi jetës mas lufte, krejtësisht është nëru, sepse gruja që punon nuk mund të jetë e përkushtume shumë familjes, po duhet është e përkushtume punës që punon jashtë, për të arritë atë që ajo mendon që duhet me arritë. Kështu që kam qenë ndimes e krah, bile ka njëherja kam vjetë kohën, edhe Gjerit, edhe Gencit, edhe Njipave, duke u përkushtu misionit tem kryesor që ka qenë shkollimi i vajzëve shqiptare.